Përshëndetje të dashur nxënës. Tema për ditën e sotme në lëndën e etikut është mbrojtja e kompjuterit nga viruset. Rezultatet e të nxënit të kompetencave të pushës sipas temës mësimore. Nëse ju do të tregoheni të vëmendshëm sot, ju do të tregoni rrezikun e dëmtimit të dokumentave digjitale nga viruset kompjuterike. Gjithashtu do të zbatoni rregullat e mbrojtjes antivirus. Fjalët kyçe që do të hasim në këtë temë mësimore janë virus dhe antivirus. Situatë përgatitore. Njerëzit sëmuren nga gripi. Besoj se edhe ty të ka ndodhur. Mjeku të këshillon të kesh kujdes nga viruset. Por që janë viruset? Nëse shohim në fjalor, gjejmë përshkrimin. Mikrob që zhvillohet në qenjet e gjalla. Por viruset nuk janë të rrezikshëm vetëm për njerëzit. A i ke dëgjuar një Po që është virusi kompjuterik? Virusi kompjuterik është një program kompjuterik që e dëmton punën e kompjuterit. Shenjat e një kompjuterit të virusuar janë Kompjuteri punon nga dalë. Kompjuteri nuk zbaton komandat. Fiket papritur. Dhe bën gabime. Si vin viruset në kompjuterin tënd? Viruset në kompjuter vin nga interneti dhe jo vetëm. Ato mund të vinë nga faqet e pasigurta, sepse faqet pirate kanë viruse. Kur ti shkarkon lojra pa pagesë, video ose muzikë. Nga instalimi i programeve të virusuara, nga pajisjet e jashme si USB, DVD e të tjerë, nga klikimi i linqeve të virusuara, nga e-mailet dhe nga disa mënyra të tjera. Me një program special që quhet antivirus. Antivirusi është një program që kap viruset që hynë në kompjuter. Ai instalohet në kompjuter nga një person i rritur. Kur virusi hynë në kompjuter, programi na lajmëron. Pas kapjes së virusit, programi e izolon atë. Por kujdes, antivirusi nuk e siguron 100% kompjuterin nga viruset. Tani në figurë do të shohim disa programe antivirus. Shikojmë që disa nga programet antivirus më të përdorshëm në ditët e sotme janë Avast, Kaspersky, AVG, Symantec, McAfee, Microsoft Security Essentials, Asset, Panda, Trend, Fiprot, Sophos e të tjerë. Tani, po ju listoj disa këshilla për ta mbajtur të sigurt kompjuterin tuaj. Mos hap e-maile që të ofrojnë dhurata ose para. Mos shkarko materiale të pasigurta nga website apo web page. Këshillohu me një të rritur para se të japësh komandën download. Kontrollo skedarët e shkarkuar. Kliko mbi skedarin e shkarkuar me butonin e djathtë të miut dhe zgjidh komandën scan
për të ndalur rrezikun e viruseve. Qarko të dhënat që të bëjnë të dyshosh se kompjuteri yt është virusuar. A. Kompjuteri nuk ka bateri. B. Kompjuteri zbaton disa komanda në të njëjtën kohë. C. Kompjuteri nuk ka ndriçim të mirë. D. Kompjuteri punon ngadalë. Qarko e vërtet apo e gabuar. Viruset kompjuterike janë programe që përdoren në kompjuter. Viruset kompjuterike mund të merren nga posta elektronike. Antiviruset janë programe që ndihmojnë në ruajtjen e kompjuterit. Bazuar në shpjegimin e mëposhtëm që jep fjalori i gjuhës shqipe për fjalën virus, tregoni të përbashkëtat dhe dallimet për të dy kuptimet. A. Virus, mikrob që zhvillohet vetëm në qenjet e gjalla dhe shkakton sëmundjen gjitëse. B. Virus, program që hyn në një sistem kompjuterash dhe e ndryshon ose e zhduk informacionin e ruajtur në të. Pra ju do të plotësoni tabelën me të përbashkëtat dhe dallimet e dy shpjegimeve për fjalën virus. Unë ju falenderoj për vëmendjen dhe ju uroj punë të mbarë dhe shëndet.